Onkologjia ishte adresa e sotme e presidentes Vjosa Osmani. Vizita e saj në këtë institut, ku trajtohen pacientët me sëmundje malinje, vjen në kuadër të muajit për ndërgjegjësimin për kancerin e gjirit. Nga Instituti Onkologjik, Osmani bëri thirrje për ndryshim të ligjit të prokurimit, por edhe ndarjeve bugjetore, duke kërkuar që shëndetësia të jetë prioritet. Kur pacientët vinë këtu, nuk ankohen që s'ka asfalt. Kështu që kjo let jetë një mesazh për të gjithë ata që në fund vit vendosin se çkafit duhet t'i japet përparësi, sa i përket buxhetit shtetëror. Asgjë nuk është më e rëndësishme sesa jeta dhe shëndeti i qytetarëve tonë. Për ndër të muajit të ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, presidenca ka dhënë donacion 100 proteza me premtimin se vitin e ardhshëm do të shtohen në 400. Qëllimi është që pacientët tonë në një vend ku ka shumë mangësi të marrin trajtimin meritor dhe të mos kemi defekte asnjëherë. Edhe ky donacion ndoshta i vogël duket, është pak për neve, në fakt për ato që e japin, por do të thotë shumë për ato që e marrin. Instituti Onkologjik ka mungesë të theksuar të hapësirave adekuate të trajtimit. Andaj, presidenti Osmani premtoi se do të mbështesë ndërtimin e një ndërtesë të re, ku do të aplikohet kimioterapia dhe kujdesi paliativ.